Gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, me vendim të gjyqtares Flojera Davidi, liroi sot kreun e Partisë Demokratike Sali Berisha, duke i hequr atij masën e izolimit shtëpiak në të cilën ndodhej prej 30 dhjetorit vitit kaluar, pasi doli nga seanca gjyqësore me lajmin e mirë për klientin e tij të majmur. Avokati Genc Gjokuta i shkoi deri aty, sa ti kërkonte spakut dhe kreut të këtij fundit Altin Dumani të ulte kokën, pasi sipas tij ka hipur kalit së prapthi. Mbi bazën e kërkesës tonë, sot gjykata revokoi masën që nuk ka as kushte as kritere. Sot Berisha është i lirë dhe pa asnjë masë sigurie ndaj tij. Gjykata konstatoi që për të nuk ekzistojnë kushtet dhe kriteret për asnjë masë sigurie, ndërsa prokuroria kërkoi të mbetej në arrest shtëpie. Spak duhet të ulë kokën dhe të shohë çfarë ka bërë, të kthehet në retrospektiv, pasi i ka hipur kalit së prapthi. Në fund Gjokuta i mbylli me deklaratën ironike, kur i kërkoi njerëzve të mos mërziten se u lirua Berisha. Mirpo Spak reagoi në mënyrë të menjëhershme, duke paralajmëruar se këtë vendim të gjykatës së posaçme do ta ankimojnë. Berisha ndodhi në arrest shtëpiak që prej 30 dhjetorit të vitit 2023, e llogaritur në ditë 331 të tilla. Sot ishte një ditë e mirë argëtimi për ata që nuk kanë çfarë të bëjnë e kanë shumë kohë të lirë. Ajo që ndodhi me Sali Berishën pas lirimit ishte për të qeshur e për të qarë. Pas lajmit të bujshëm, u mlodhën mbështetësit historik po shtëpisë dhe pritej aty e skorta, sikur të zbriste nusja me dhëndrin e do bëhej ndonjë dasmë famoze. Prej aty zbriti Berisha pas një viti izolim në maj të katit të 8 dhe hyri në makinë. Teselia Blu e prisnin ai grusht mbështetësish fanatik, e madje një bashkëmoshatar i tij i puthi edhe dorën. E rrethuan, e puthën, e coptuan të shkretin derisa hyri në zyrë. Nga aty bëri për herë të parë pas një viti një mbledhje grupi fizikisht dhe një konferencë për shtypë përballë gazetarëve, aty ku u gajas me pyetje e përgjigje dhe në fund mori një tuflule nga partia e vetme ca trëndafila bardhe blu me rastin e liris. Në konferencën e sotme, Berisha shpërsoi retorikën ndaj Ramës dhe eksponentëve të këtij fundit, si për të thënë me demek që tani filloi lufta e madhe mes tyre. A thua nuk merren vesh për çdo lirim e pengim që u ndodh? Madje flitet se edhe vendimi i sotëm i liris së tij ka qenë pjesë e pazarit të tij me Edi Ramën. Ndërkohë reagimet e deputetëve demokrat të grupit të Sali Berishës ishin të larmishme, edhe pse kishte shumë prej tyre që u mërziton nga ky vendim. Të gjithë në publik u deklaruan të lumtur e të gëzuar, madje e quajtën një ditë feste. Sipas tyre, vendimi i sotëm ishte një fitore politike e Berishës, por kishte edhe nga ata që shkuan deri aty sa të mendonin se ky ishte një vendim i Donald Trumpit. Një nga njerëzit që reagoi sot në kohë reale për lirimin e Sali Berishës nga izolimi shtëpiak ishte edhe bashkëvuajtësi i tij në hallet ngjashme Ilir Meta. Ky fundit reagoi nëpërmjet rrjeteve sociale nga qelia e 313-s në Tiranë, duke përgëzuar doktorin për lajmin e mirë që mori sot. Ndoshta Meta e sheh këtë haber si dritë në fund të tunelit edhe për të, por ndoshta harron se situatat e tyre janë krejt të ndryshme. Përshëndetjet më të përzemërta për liderin e Partisë Demokratike profesor doktor Sali Berisha dhe urime për të gjithë qytetarët që duan dhe meritojnë një shtet të së drejtës. Në veçanti dua të përshëndes profesor doktor Berishën me deklaratën time si president i Republikës, bërë më 22 maj 2021 kur ai u shpall në ngrata, sepse gjithmonë kam qenë i bindur se ajo flet rrufe. U hartua kundër tij nga Edi Rama, Soros, si Charles McGonigal, Rossini dhe McGonigallët e tjerë për të shkatruar pluralizmin politik për qëllime korruptive dhe helmuar marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe SBA-ve. Mirënjohje të jashtëzakonshme edhe për gjykatën e Strasburgut, që si asnjëherë tjetër e ka klasifikuar rastin Berisha si leading case, pra rëndësishëm dhe e kanë komunikuar shumë shpejt këtë njoftim pa pritur shtërim të gjykatave të brendshme. Desorosifikimi i drejtësisë dhe shoqërisë tonë është një emergjencë kombëtare për të rivendosur shtetin e së drejtës dhe mbrojtur interesat kombëtare, thot Meta. Jo pa qëllim, në një ditë krejt simbolike për prapaskenat e asaj që sheh publiku, Edi Rama zgjodhi një simbolik të veçantë, lirimin e Sali Berishës, për të mbledhur pikërisht sot komisionin e ashtu quajtur për antikorrupsionin, por që bëhet për të sfiduar direkt drejtësinë e re. I pranishëm sot, kryeministri deklaroi se komisioni antikorrupsion do të jetë i përhershëm, si edhe theksoi se do të jetë pikë referimi për të gjitha institucionet. Nuk jam këtu për të dhënë mend, sepse qëllimi kryesor i këtij komisioni të posaçëm dhe i gjithë grupit madh të ekspertëve të pavarur dhe unë të çmoj, por parlamenti duhet bëhet epiqendra e një ndërveprimi intensiv që fillon me këtë fazë të këtij procesi dhe që në këndvështrimin tim duhet vazhdoj deri në momentin kur Shqipëria të antarësohet në Bashkimin Evropian. Mënyra se si komisioni i posaçëm do të transferohet brenda në parlament, besoj do të përcaktohet nga vetë ky proces ku do të dalin konkluzionet për të trija pushtetet. E them sepse ky proces i madh teknik është i papërballueshëm vetëm me burimet e brendshme që ka qeveria. Në momentin që komisioni do të jetë permanent, nuk u vënë dhe pikë referimi
për institucionet dhe për të treja pushtetet legjislativ, ekzekutiv dhe gjyqësor. Ky komision është instrumenti pazëvendësueshëm për procesin e antarësimit dhe negociatave, sepse atje shkojmë si front institucionesh që përfaqësojmë tre pushtetet, thot Rama. E po nëse kjo gjë konkretizohet deri në fund, i bie të nisim ta qajmë që tani drejtsinë e re. Siç ndodh pas çdo proteste të opozitës, edhe këtë herë, policia e shtetit nuk la as pa proceduar, as pa arrestuar, as pa shoqëruar protestues. Në njoftimin zyrtar, policia e Tiranës deklaroi sot se janë proceduar në gjendje të lirë 17 deputetë të Partisë Demokratike, ndërsa janë shoqëruar pranë komisariateve rreth 50 persona, ndërsa dy protestues janë vënë pranga. Një pyetje kemi ne nga salla. O të arrestohen të gjithë, o të procedohen të gjithë të lirë, sepse nëse ka njerëz që kanë më shumë përgjegjësi, janë pikërisht organizatorët, deputetët e Partisë Demokratike dhe jo pjesa fundore, që në këtë rast janë qytetarët e shkret që kanë ardhur nga ana e anës për të protestuar për hallet e tyre. Një tjetër i zhvillim i rëndësishëm vjen nga drejtësia ditën e sotme. Prokuroria e Posaçme dërgon për gjykim dosje në ngarkim të deputetit të Partisë Socialiste Plarent Ndreca. Ndreca, bashkë me 15 ish zyrtar, akuzohet nga SPAK për shkelje të rënda gjatë procedurave të prokurimit publik në vitin 2019. Çështja në fjalë ka të bëjë me shpërdorimin e detyrës dhe abuzimin me tenderët, kur Ndreca ka qenë sekretar te Ministria e Brendshme. Deputeti socialist aktualisht akuzohet se ndryshoi fondin, pasi nuk e kishin në dispozicion, ku nga 4 komisariate policie për ndërtim kaluan vetëm 2, duke favorizuar në fitimin e tenderit kompaninë fituese dhe biznesmenin. Ndërkohë, sipas SPAK, nga këto veprime të Ndrecës, shtetit i është shkaktuar një dëm financiar i vlerësuar në 34.248.000 lekë. Gjykata e Posaçme rivlerësoi sot masat e sigurisë që u lëshuan 2 ditë më parë në kuadër të dosjes për përgjimet e platformës Sky për bandën e Elbasanit të drejtuar nga Suel Çela. Gjykata e Posaçme ka lënë në fuqi masat e sigurisë arrest me burg për 14 anëtarët e grupit kriminal që drejtohej nga Suel Çela. Masa ndryshoi vetëm për avokaten Blerina Beqiri, e cila nga arrest shtëpi e kaloi në detyrim paraqitje. Ndërsa pjesa e mbetur e 21 masave të sigurisë që ishin më të buta kanë mbetur po të njëjta. Konkretisht, detyrim paraqitje qitje mbetet në fuqi edhe për gazetarët Elton Qyno dhe Ertan Hoxha. Fëmijë dhe prindër dolën sërish sot në protest për vrasjen e 14-vjeçarit Martin Cani nga bashkëmoshatari i tij Mario Përleshaj, krimi ndodhur më 18 nëntor pranë shkollës Fanoli në Tiranë. Marshimi sot nisi nga shkolla 9-vjeçare Fanoli dhe u finalizua në Ministrinë e Arsimit, aty ku protestuesit kanë ditë që kërkojnë minimalisht dorëheqjen e ministres Ogerta Manastirliu. Protestuesit i bëjnë thirrje qytetarëve që të zgjohen dhe të ngrihen nga kafenet, duke i u bashkuar atyre në këtë marshim. Jemi të shqetësuar, kërkojmë siguri në shkolla dhe edukim të posaçëm për fëmijët për shenjtërinë e jetës. Bullizmi dhe armët në shkolla duhet marrin fund, thot njëri prej prindërve në këtë protest. Kjo është protesta e tretë e prindërve dhe nxënësve për vrasjen e 14-vjeçarit Cani, i cili u godit me thik në zemër disa herë nga bashkëmoshatari i tij, i cili një ditë më parë u dërguar në burgun e të miturve në Kavaj. Ndërkohë hetimet vazhdojnë, pasi pas presionit të fuqishëm publik, ka dalë në sken një autor i dytë i mundshëm i përfshirë në këtë ngjarje. Gjatë hetimit për vrasjen e 14-vjeçarit Martin Cani, policia e shtetit ka hequr nga raporti paraprak i konstatimit të autorëve emrin e Kledion Maksim Bejkajt, bashkëmoshatar, shok dhe bashkëpunëtor me autorin e vrasjes Mario Përleshaj gjatë sulmit me thika. Informacioni i ardhur në pamfleti nga burime brenda policisë bën me dije se ishte drejtori i përgjithshëm i policisë Ilir Proda, ai që urdhëroi për heqjen e emrit të Kledion Bejkajt nga raporti i policisë kriminale dhe policisë gjyqësore të Tiranës. E bëri si nderë detyrim ndaj hetuesit të BKS Maksim Bejkaj, babai pjesëmarrësit në vrasje, sepse kryepolici Ilir Proda e ka mik dhe e ka pasur shef në policinë kriminale. E di gjithë struktura e policisë që gjatë kohës e sektori i krimit ekonomiko-financiar në drejtorinë e përgjithshme të policisë. Dy miqt, Maksim Bejkaj si shef dhe Ilir Proda si vartës, kanë bërë shumë zullume. Ndërsa më pas Maksim Bejkaj kaloi si hetues në BKH, pas një konkurimi fars me ndërhyrjen e bashkëshortes Nevila Bejkaj, që ishte edhe është sekretare ligjore në SPAK, duke u bërë të dy zyrtar të kësaj strukture, u burri harton dosjet hetimore ndërsa gruaja i kontrollon e regjistron. Por gruaja e hetuesit Maksim Bejkaj, paralelisht me detyrën në SPAK në shkelje të ligjit për integritetin dhe betimin, punon dhe shefe koordinimi në Kolegjin Profesional të Tiranës. U pronar është deputeti i PS-s Lajër Duraj. Është në vullnetin integritetin dhe moralin e Altin Dumanit nëse do t'i largoj bashkëshortët Maksim dhe Nevila Bejkaj nga BKH dhe SPAK për ndikim dhe bashkëpunim në falsifikimin e dokumenteve hetimore, fshehjen e krimit dhe heqjen e emrit të djalit nga dosja policore si pjesëmarrës në vrasje.
Prokuroria e Fierit i ka sekuestruar një pasurim mbi 1 milion euro. Shtetasit Nikolin Gjolena i dënuar për disa vepra penale. Emri Nikolin Gjolenës del te laboratori i drogës në Fieri zbuluar më 24 nëntor 2022, u sekuestruan 430 kg kokain, që nëse do të dilte në treg do të kushtonte 40 milion euro. Laboratori u zbulua përmes një operacioni të DEA-s amerikane në bashkëpunim me SPAK dhe policinë malazeze. Droga ishte fshehur në një ngarkesë me plek kimik që u porosit nga vllai ish krye komunarit të Frakullës Viktor Çervanaku. Në prangë aran Zenel Çervanaku bashkë me 9 të tjerë ku mes tyre ishte edhe Nikolin Gjolena, për të cilin hetuesit mësuan se ishte financuës i grupit kriminal. Parlamenti Europian konfirmon përbërjen e re të Komisionit Europian, ku as këtëherë nuk ka asnjë ndryshim pasi edhe për 5 vitet e ardhshme do drejtohet nga Ursula von der Leyen. 370 deputet votuan pro, 282 kundër, ndërsa 38 abstenuan. Për para votimit u zhvillua një debat në cilin Ursula von der Leyen paraqiti edhe njëherë përbërjen e komisionit në mandatin e saj të dytë si presidente e ekzekutivit të Bashkimit Evropian. Von der Leyen premtoi se komisioni do të angazhohet për një Europë më të fortë, më të sigurt, e cila do të rrisë investimet për mbrojtje dhe do të vazhdojë punën drejt uljes së niveleve të ndotjes së ambientit, si dhe digitalizimin dhe rritjen e konkurrencës së ekonomisë europiane në skenën globale. Për herë të parë pas 25 vitesh asnjë kandidat për anëtar të Komisionit Evropian nuk u refuzua nga komisionet e Parlamentit Evropian. Përplasjet u superuan më herët mes tre grupeve pro-europiane, përkatësisht Partisë Popullore Europiane, që është grupi më i madh, Socialistëve dhe Demokratëve, që është grupi i dytë për nga madhësia, dhe grupi të Liberalëve, i cili ka shënuar rëndje dhe është grupi i pestë për nga numri i përgjithshëm i deputetëve. Nuk ka asnjë shpresë për paqe, por vetëm për përshkallëzim të luftës. E kemi fjalën për përballjen ushtarake Rusi-Ukrainë që vazhdon të zgjas, e që së fundmi shpresat janë drejtuar vetëm tek një njeri, presidenti i sapo zgjedhur në krye të SBA-ve Donald Trump. Mirpo ministri i jashtëm i Rusisë Sergei Lavrov, në një deklaratë fundit për mediat, pajson amerikanët dhe vendet perëndimore në synimet që kanë për të shkaktuar Rusisë një disfat strategjike dhe në këtë mënyrë paralajmëron se konflikti është shumë larg zgjidhjes. Duke gjykuar nga ajo që po ndodh në fushën e betejës, ne ende jemi shumë larg zgjidhjes politike dhe diplomatike të krizës. Washingtoni dhe satelitet e tij janë ende të fiksuar me iden për të shkaktuar një disfat strategjike Rusisë. Për t'ju afruar këtij qëllimi iluzionat e janë gati të bëjnë shumë, thot Lavrov. Ky fundit zbulon edhe një pjesë të planit rus për Ukrainën, e cila duhet të çmilitarizohet edhe të jetë një vend neutral pa armë bërthamore. Një element i domosdoshëm i zgjidhjes politike të konfliktit duhet të jetë çmilitarizimi dhe denazifikimi, duke siguruar statusin e paangazhuar neutral dhe pa bërthamor të territoreve të kontrolluara nga regjimi i Kievit. Sigurisht kushti për çdo marrëveshje do të jetë njohja e realiteteve politike dhe territoriale të parashikuara në kushtetutën ruse, thot ai. Ndërkohë forcat ruse kanë arritur të pushtojnë një tjetër fshat në Ukrainën lindore, në marshimin e tyre për të pushtuar qytetin Kurakovo në rajonin e Donjeskut. Më në fund, pas më shumë se një viti i luftë, arrihet armpushimi i shumë pritur. Ku edhe këtë herë ndërmjetësuesi kryesor ishin Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Me arritjen e armpushimit në Liban, me mijëra njerëz kanë nisur të kthehen në shtëpitë e tyre. Mes gëzimit dhe festimeve, disa orë pas vendimit për armpushim, banorët kanë nisur të zhvendosen masivisht. Pas konfliktit të zgjatur Izrael-Hezbollah, madje mijëra njerëz morën rrugën për në Libanin Jugor, pavarësisht paralajmërimit nga ushtria izraelite për të qëndruar larg zonave të evakuuara më parë. Izraeli ka paralajmëruar banorët që të mos nxitojnë për në shtëpi, pasi tërheqja e pretë trupave të tyre do të zgjasë deri në 60 ditë. Pak ditë më parë, presidenti i zgjedhur në SBA Donald Trump kërcënoi me tarifa të larta tre partnerë të mëdhenj tregtar të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, por pa humbur kohë, Kina, Meksika dhe Kanadaja i përgjigjen kreu të ri të shtëpisë së bardhë. Një tarifë do të pasojë një tjetër si përgjigje dhe kështu me radhë derisa të rrezikojmë bizneset tona të përbashkëta, paralajmëron presidentja e Meksikës. Mirpo Trump u zotua se do të vendosë tarifa 25% për mallrat që shkojnë në SBA nga Meksika dhe Kanadaja dhe një shtesë prej 10% për mallrat nga Kina. Ai thotë se detyrat ishin një përpjekje për të shtypur drogën dhe imigracionin e paligjshëm. Mirpo kryeministri i Kanadas Justin Trudeau thotë se ka biseduar me telefon me Donald Trump vetëm pak orë pas kërcënimit të këtij të fundit. Trudeau paralajmëron një takim të brendshëm në Kanada për të diskutuar mbi një përgjigje të mundshme mbi vendimin e fundit të Trump.
Katedralja Notre Dame në Paris e dëmtuar rënd nga zjarri shkatrues i 15 prillit 2019, rihap dyert e saj më datë 7 dhjetor pas një riparimi që mori kohë për plot 5 vite. Presidenti i Francës Emmanuel Macron ishte ai që mbikëqyri përfundimin e restaurimit që kushtoi plot 1.08 miliard dollar. Ose 1 miliard euro, financuar nga donacionet globale. Ceremonia e hapjes do të mirëpres 2000 të ftuar, duke përfshirë lider si presidenti i SBA-ve Joe Biden, ai sapo zgjedhur Donald Trump, presidenti turk Erdogan, apo mbreti Charles III, por ata që nuk kanë marrë një ftesë nga presidenti Macron, duket se janë homologu i tirus Vladimir Putin dhe kryeministri i Izraelit Benjamin Netanyahu. Ndërkohë, ati i shenjtë Papa Francesku duket se e ka refuzuar ftesën e Macron për të marrë pjesë në këtë ceremoni. Vatikani njofton se Papa Francesku nuk do t'i bashkohet ceremonisë së Parisit, por do të vizitojë Korsikën më 15 dhjetor për një konferencë mbi besimin katolik në Mesdha. Vendimi i Papa Francescut për të vizituar një rajon tjetër francez, duke anashkaluar rihapjen e Notre Dame, ndërhoqi kritika dhe spekulime mbi lidhjet e tensionuara midis Macronit dhe Papa Francescut.